Ju përshëndesim të ndëruar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Peshkatarët në Durrës kanë shprehur kundërshtimin e tyre edhe për skemën e re të miratuar nga qeveria për furnizimin e tyre me naftë. Sipas peshkatarëve, çmimi i naftës edhe sipas skemës së re do të jetë shumë i lartë, gjë që do të vërë edhe më tepër në vështirësi këtë sektor tradicional të ekonomisë së Durrësit. Çmimi i lartë i naftës do të pasqyrohet si në rritjen e çmimit të peshkut në treg, ashtu edhe në uljen e të ardhur ave për vetë peshkatarët. Më 10 korrik do të filloj skema e re dhënjes së naftës nga qeveria për sektorin e peshkimit, por peshkatarët e Durrësit nuk e shohin si të lëvërdishme zbatimin e saj. Për më tepër, ata parashikojnë që në të ardhmen ky sektor do të përballet me probleme të vërteta sa i përket mbijetesës në treg. Paraprakisht, ata nëpërmjet kreut të sindikatës së peshkimit Klodian Kapiti kanë shprehur se nuk janë dakord me skemën e propozuar nga qeveria për furnizimin e tyre me naftë. Në bazë të kësaj skeme, sipas tyre, nafta do të blihet me çmimin e bursës së tregut dhe më pas asaj do të shtohet taksa e vlerës së shtuar, që është sa 20% e çmimit. Kjo e shpije përsëri çmimin e naftës në nivele shumë të larta. Krahasuar me shtetet fqinje, ku nafta i rimbursohet peshkimit, taksa e vlerës së shtuar është 6-9%. Vlera për 20% në vendin tonë do të rrisë çmimin e peshkut të freskët në treg, si dhe do ndikojë në uljen e rrogave të peshkatarëve. Kreu i Sindikatës së Peshkimit të Durrësit Kapiti thekson se jo vetëm Sindikata e Peshkimit të Durrësit, ku përfshihen 150 mjete peshkimi, nuk është dakord, por të gjitha organizatat analoge të vendit, në të cilat përfshihen 320 anije, e kundërshtojnë këtë skemë. Ka dalë VKM-ja, domethënë vendimi i Këshillit të Ministrave për furnizimin e sektorit peshkimit me naftë. Domethënë do të jetë çmimi i naftës do të jetë me çmim burse, por është vendosur edhe taksa e TVSH-s që është plus 20% e çmimit të blerjes. Faktikisht në Shqipëri kjo taksë është shumë e lartë, praktikisht në vendet e rajonit që ne gjithmonë orientohemi për të implementuar politika zhvillimi nga vendet e tjera, sidomos të paktën për sa i përket Italisë, sektori i peshkimit në të gjithë pjesën e vet praktikës blerjeve që bën e paguan TVSH-n 6%. Taksa më e lartë që flitet në sektor të paktën rang botëror, flas në vendet e qytetërume, është maksimumi 9%, jo 20%, që do të thotë kjo taksë e rëndon më shumë, domethënë sektorin, por rrit edhe koston e peshkut, detyrimisht edhe rroga e peshkatarit bje më pak, dhe me thonë, nuk hynë më në diskutim që të ndash edhe një pjesë tjetër të një shifre të caktuar monetarë që i takojnë mjetit për birëmbajtje dhe për blerën e pajisjeve të tjera që i duhen. A do të ketë veçmimit në treg mas këti vetimi sa e skene? Po sigurisht, sepse në rrasë se ti naftën do të marrësh me 1.000 lek, do t'i shtosh edhe 20% që i bjen 1.200 lek vjetar për liter. Dhe sigurisht që kjo naftë do t'arxohet për zonët produkt, e i produkt do dalin në treg, nuk do t'jetë më me çmimin që është sot, për do t'i shtohet edhe një pjesë tjetër e kësaj takse. Sa anije ka sot flota peshqimit në Durrës? Në Durrës llogaritën deri në 150 anije, në rang republike, do më thonë në Shqipëri, kemi rreth 320. Ditë them edhe këtë gjë tjetër, që ky reagim dhe ky pronocim nuk është vetëm i flotës Durrësit, por është i flotës mbarë shqiptare. Problemi i çmimit të naftës ka rreth 8 vite që ka qenë shqetësim për peshkimin, ndërkohë që ende nuk ka gjetur zgjidhje. Në disa raste peshkatarët janë drejtuar edhe protestave, por zgjidhja asnjëherë nuk ka ardhur. Paraplegjikët dhe tetraplegjikët përfaqësojnë një grup njerëzish të cilët për shkak të paaftësive fizike që kanë, përfitojnë për kujdesje të veçantë nga strukturat shtetërore në nivel qendror dhe vendor, por shpesh kjo ndihmë dhe asistencë nuk është ajo që në fakt duhet të jetë. Në Durrës, mjediset ku kryen aktivitetin e vet shoqata e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve nuk ofron as kushtet më minimale të nevojshme, ndërkohë që problemet me të cilat kjo kategori njerëzish përballen janë të shumta. Së fundmi atyre ju është shtuar komisioni i tetë lartë që mbajnë bankat për pagesat mujore që ata përfitojnë. Në Durrës janë rreth 450 persona të sëmurë që si pas shërbimit social shtetëror kanë statusin e paraplegjikve dhe të tetraplegjikve, por përveç shqetësimeve që ata kanë nga shëndeti, ata vuajnë edhe pasojat e indiferentizmit të shoqërisë dhe instancave shtetërore që e kanë për detyrë për të kujdesur për ta, por që i anashkalojnë.
Konkretisht në një intervistë me kryetaren e shoqatës së paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve, Adivije Hoxha, mësohet se ata kanë shumë shqetësime, duke filluar që një midis i dhënë për shoqatën që është jashtë gjitha kushteve. Veprimtaria administrative e shoqatës zhvillohet në një dhomë që më parë ka qenë repart mekanike, është pa drita, pa ujë, pa mjedis hidrosanitar. Ndërkohë, për lëvizjen e tyre në qytet mungon infrastruktura, duke filluar që nga rampat e deri tek vend parkimet e përcaktuara për ata. Shoqata jonë, sipas shërbimit social, ka 450 antar para tetraplegjik që përfitojnë nga pagesat sociale, ndërsa në shoqatën tonë janë rreth 60 persona që vinë dhe zhvillojnë aktivitetin, paraqiten tek ne për problemet e tyre të drejtë për drejta. Drejtë për drejtë. Ne do ta fillojmë me mjedisin. Do ta fillojmë me mjedisin ku ne jemi. Problemi i mjedisit ka qenë i kahershëm, ne kemi tentuar shumë me bashkinë, e cila na ka dhënë një kontratë ku amarrje në këto ambiente, pranë ishurëtës, por në kushte jashtë standardeve higjeno-sanitare. Këtë po e shihni edhe vetë. Kur këtu s'ka as drita, as ujë, dhe kur bie shi, këtu mbushet 20 cm edhe më shumë me ujë, që ne nuk e hapim dot as derën. Problem tjetër, ne kemi lëvizjen në për qytet. Infrastruktura është krejtësisht e pa përshtatshme për personat me aftësi të kufizuar. Vendosja e rampave në për trotuare, apo mungesa e rrugës së bicikletave, apo që bëhet edhe për personat me aftësi të kufizuar, është një problem i madh për ne. Një nga problemet e tjera që u shtuar kësaj kategorie kohët e fundit është edhe mbajtja rreth 3.000 lekëve të vjetra komision nga bankat për pagesat mujore që ata përfitojnë. Shoqata e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve kërkon të përzgjidhen banka me komisione sa më të ulta, sepse ka edhe prej tyre që nuk mbajnë fare komision. Një problem që na ka dalë të kohët e fundit është problemi me pagesat sociale që ne i marrim nëpërmjet bankës. Kur banka këto kohët e fundit e ka rritur komisionin mujor me 3.000 lekë të vjetra, që është një problem për ne, se 3.000 lekë plus ilaçeve, problemet të tjera që ne mbulojmë me pagesën, duke të llogaritur që për personat me aftësi të kufizuar nga 450 me 3.000 lekë, ku shkon përfitimi i bankës që shkon në 1.350.000 kusur. Pra ky është një problem. Ne kërkojmë ndërhyrjen mënjeshme nga bashkia dhe shërbimi social për të gjetur një zgjidhje. Kjo kategori të sëmurësh ka nevojë që krahas detyrimeve shtetërore që u duhen plotësuar, për to të ketë edhe më shumë për kujdesi dhe dashamirësi njerëzore për të kompensuar atë pjesë të jetës që u mungon. Uniformat blu të Durrësit kanë zbatuar urdhrat e arrestit për 6 persona banor të qytetit Bregdetar, pasi ndaj tyre drejtësia italiane ka ngritur akuzat e krimit të organizatave kriminale dhe trafiku të lëndëve narkotike. Pas arrestimit, ata pritet që dalin para një trupi gjykues në Durrës, ku nëse provat materiale të ardhura nga Italia do të konsiderohen të mjaftueshme, mund të vendoset edhe ekstradimi tyre për të përballur me procesin gjyqësor që ka nisur në Firenze. Uniformat blu të Durrësit kanë arrestuar sot paradite 6 shtetas banor të qytetit Bregdetar, pasi ndaj tyre ishin lëshuar urdhrat e arrestit nga gjykata e Firenzës në Itali. Në operacion, i koduar me emrin Rikarika 2013, krahas efektivave të sektorit të luftës kundër drogës në drejtorinë e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit, morën pjesë edhe përfaqësues të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit dhe të zyrës së Interpolit në Tiranë. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, në prang nga ranë shtetasit Kastriot Dymishi, Artur Tepshi, Edmond Tepshi, Laer Tenekegji, Guido Tepshi dhe Luan Tepshi. Pran drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës, mësohet se akuzat e ngritura ndaj personave të arrestuar janë krijimi i organizatave kriminale dhe trafikimi i lëndëve narkotike. Sipas burimeve, autoritetet italiane kishin nisur hetimet që në vitin 2013 dhe kishin arritur në zbardhjen e identitetit dhe rolit të personave të arrestuar në linjat e trafikut të lëndëve narkotike. Pas dërgimit të dosjes hetimore në gjykatën e Firenzës, lëshimi i urdhrave të arrestimit vuri në lëvizje Interpolin, pasi personat e kërkuar nuk gjendeshin në Itali. Zyra e Interpolit në Tiranë ka kërkuar zbatimin e urdhrave të arrestit, gjë që solli edhe operacionin e sotëm të uniformave blu në Durrës. Tani të arrestuarit do dalin para një trupi gjykues në Durrës, para cilit do të vijen edhe provat materiale të grumbulluara nga autoritetet italiane.
Nëse trupi gjykuas në Durrës vendos se provat janë të mjaftueshme, urdhrat e arrestit do të konsiderohen të ligjshëm, duke sjellë kështu edhe ekstradimin e mundshëm të shtetasve shqiptar për të bërë pjesë e procesit gjyqësor në Itali. Çdo produkt i përpunuar ushqimor para se sa të hidhet në treg duhet i nënshtrohet analizave. Analiza këto që porositen qoftë nga importuesi i produktit apo edhe nga prodhuesi i tij, por në qarkun e Lezhës mungon laboratori i sigurisë ushqimore, gjë që u ka sjell probleme subjekteve vendase. Tani ata analizat e produkteve të tyre duhet i kryen në Shkodër, Durrës ose në Tiranë. Ndërkohë një laborator i tillë nuk ka ndërmend të ndërtohet pasi autoriteti kombëtar i ushqimit në Lezhë i u shkurtuan fondet e përcaktuara për një struktur të tillë. Mungesa e një laboratori në drejtorinë e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Lezhë është kthyer një problem për shumë subjekte, të cilat e kanë detyrim ligjor që të kryejnë analiza laboratorike për produkte që ata tregtojnë. Lidhur me këtë problem, drejtori i AKU-s në Lezhë, Lek Prendi, tha se që nga muaji mars i vitit 2014, qarku të Lezhës i është shkurtuar laboratori dhe të gjitha analizat duhet të kryejnë në Shkodër, Durrës ose në Tiranë. Pesë qarqe në Republikë Shqipërisë nga 12 qarqe ekzistuese, ju a shkurtu dohën struktura e laboratorit që në mars të vitit 2014. Realisht, ne e fut në të 5 qarqe të ne a shkurtu laboratori, gjerë rasin që të orientoj gjithë operatorit e biznesit ushqimbor që ushtërin aktivitet në qarkun e Lezhës, se laboratorit ku do të realizohen analizat që është detyrimi biznesit ushqimbor, do të bëhen në laboratorin e sigurisë ushqimore të Shkodrës, në Durrës dhe në Isudhin e Tiranës. Realisht, ne nuk kemi gjetur asnjë pengesë në të tre laboratorë dhe deri tani që po flasim, janë bënë 1200 analiza. Prindi tha se të gjitha ato individë apo subjekte që kanë nevojë për konsulencë apo për orientime të ndryshme në këtë aspekt, të drejtohen pranë drejtorisë AKU-s, nga ku do të marrin të gjithë konsulencën dhe mbështetjen e nevojshme. Për gjithë ato biznese ushqimore që janë operator biznese ushqimore që janë pa informuar, ne u vendi dispozicion gjithë aftësitë tona teknike, i ndihmojmë edhe i bashkëshoqërojmë me fletë analizat përkatëse, bëjmë edhe zgjedhjen e mostrave, por realisht është detyrim i biznesit ushqimor. Këtë e bëjmë në mënyrë që të shtojmë garancinë ushqimore për ushqimet që konsumojmë. Dhe ndërkohë i dhimë edhe ndihmë biznesit ushqimor për të orientuar drejt sipas kritereve të legjislacionit për sigurinë ushqimore. Mungesa e një laboratori në Lezhë në fakt sjell më probleme për biznesin apo për subjekte të veçanta, pasi zhvendosja e tyre në qytetet e tjera përkthehet në humbje monetare dhe kohe. Në qytetin e Gjirokastrës, një shkëndi elektrike ka sjell djegje në një banese. Pavarësisht se zjarri nuk shkaktoi dëme në njerëz, shtëpia është të djegur plotësisht, duke bërë që familja të mbetet praktikisht në mes të katër rrugëve. Për këtë arsye, ata kërkojnë që pushteti vendor apo bashkëqytetarët e tyre t'i ndihmojnë me çdo gjë që kanë mundësi. Në lagjën bloku i furave është përfshirë nga flakët banesa dykatshe zotit Wilson Lulo, si pasojë një shkëndi elektrike. Tashmë familjarët e kësaj shtëpie ndodhen në kushtet e për të vështira jetese dhe kërkojnë sa më shpejt një ndihmë ekonomike nga pushteti vendor ose nga bashkia e qytetit të Gjirokastrës pas kësaj fatkeqësie që i ndodhi familjes së tyre. Një bojë thirrje gjerte e dirama të më ndihmojnë, se jam në ditë të hallit me dy vajza të rritura, i kam tani i përjashta. Dhe me ndihmë ekonomike, që të jetë ajo 20.000 lekë që marim neve? Buri më vete për i go. Vetë papu, si do t'ja vëj halit? Nesër do vëj dimri, ku do vëjnë? Kërkojmë një ndihmë nga shtetit me sa do pak në ndihmoj në këtë gjënje që një fatkesi që mund të ndodhi çdo kujt. Po unë kam njërë në djelë të hapur tani, pa shtëpi, pa ropa, pa ushqime, pa gjë, pa mendime ekonomike, ja? Kështu që i lutem të gjithë biznesmenëve, të gjithë atë të vendorë në këtë familje, janë veti katër. Qyteti Shkodrës edhe këtë vit ka vazhduar traditën e tij të mirë duke mirëpritur festivalin Barkombëtar të këngës për fëmijë. Për herë të parë organizuar në vitin 1963, ky eveniment kishte karakter kombëtar, ndërkohë që prej vitit 1993 u kthye në aktivitet Barkombëtar. Ndryshe nga e kaluara, këtë vit festivalin Barkombëtar i këngës për fëmijë nuk u organizua në Teatrin Migjeni, por në pedonalen e qytetit të Shkodrës. Një nga çmimet e treta këtij eventi të përvitshëm i takoi një vajze nga Durrësi.
E kthyer tashmë në traditë, ka mbyllur siparin festivali 53 mbarkombëtar i këngës për fëmijë që bën bashkë talente të vegjël nga të gjitha trojet shqiptare. 24 fëmijë për 3 net me radhë kanë performuar këngët e tyre dhe në natën finale u shpallën fituesit. Çmimin e parë ka marrë këngëtarja shkodrane Sevina Kurti me këngën Jam e madhja, jam e vogla, me muzikë nga Kolec Gajtani, tekst Alfred Çapaliku dhe orkestër nga Roland Guli. Ndërkohë juria ka dhënë 2 çmime të dyta dhe 3 çmime të treta. Çmim të dytë mori Abdyl Berisha nga Deçani me këngën Rokoko. Gjithashtu edhe kënga Profesionet kënduar nga Vivian Mehmetaj nga Tirana mori çmim të dytë, ndërsa 3 çmimet e treta ju dhan Denis Beharit nga Maqedonia me këngën e diela, Alda Buzi nga Tirana me këngën Rockstar dhe Livia Qazimit nga Durrësi me këngën Të bëjmë lojën e vërtet. Ky event u zhvillua në rrugën pedonale dhe organizua nga Bashkia e Shkodrës, Qendra Kulturore e Fëmijëve, Drejtoria Arsimore Rajonale si dhe Shoqata Shpirti Artistik, me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës dhe Fondit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit. Festivali tashmë i kthyer në traditë, i ka fillesat e tij që nga viti 1963 dhe në vitet e fundit është kthyer në një event mbar kombëtar. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Siguria e fëmijëve në kopshte dhe shkolla mbetet një nga sfidat kryesore që institucionet arsimore shkollore dhe parashkollore në bashkëpunim edhe me prindrit janë përpjekur ta zgjidhin duke adoptuar forma nga më të ndryshmet. Prej disa javësh në 7 prej kopshteve publike në qytetin e Barit ka nisur eksperimentimi një aplikacioni i cili njofton prindrit me email ose përmes një mesazhi telefonik se fëmia i tyre nuk gjendet në kopësht apo edhe nëse ai ka shfaqur ndonjë problem. Nëse ky aplikacion do të mirëpritet nga prindrit, ai mund të shtrihet në të gjitha kopshtet dhe shkollat e Barit. Siguria e fëmijëve para gjithçkaje, por edhe nevoja e prindërve për të ditur gjithçka për fëmijët e tyre kur ata nuk janë në shtëpi. Për një pjesë të mirë të ditës, prindërit i lënë fëmijët e tyre në qerë dhe kopshte apo shkolla. Ndërkohë, nuk kanë qenë të pakta rastet kur fëmijët janë nisur për në shkollë, por nuk kanë shkuar atje, dhe prindrit nuk dinë asgjë. Nga ana tjetër, ka patur raste kur fëmijët janë larguar nga kopshti e përsëri i prindrit nuk kanë ditur gjë. Kjo vjen edhe nga vështirësia për të patur komunikim të shpejtë dhe efektiv. Pikërisht këtë problem ka tentuar të zgjidhë Bashkia e Barit, duke eksperimentuar në 7 nga kopshtet e veta publike përdorimin e një aplikacioni i cili njofton prindrit për çfarëdo lloj problemi që kanë fëmijët e tyre. Hartuesit e aplikacionit theksojnë se ai është pritur mirë nga prindrit, që tani janë në kontakt të përhershëm me gjithçka ndodh në kopshtin ku ata kanë dërguar fëmijët e tyre. Njëkohësisht përmes aplikacionit ata marrin edhe njoftime lidhur me problemet e ndryshme që mund të ketë vetë kopshti për organizimin e takimeve me komunitetin e prindërve të tjerë. Duke parë ecurinë e përdorimit të këtij aplikacioni gjatë këtyre 2 muajve korrik gusht, Bashkia e Barit synon të zbatojë një projekt pilot në shkallë të gjerë, duke përfshirë të gjitha kopshtet dhe shkollat publike të qytetit. Në këtë mënyrë, objektivi final është që prindërit të jenë gjithnjë të informuar për fëmijët e tyre, por edhe të arrihet një bashkëpunim sa më i ngushtë i tyre me institucionet arsimore. Takimi mes kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez François Hollande nuk solli asgjë të re sa i përket një alternative zgjidhjeje për krizën greke. Tani edhe vetë liderët e Bashkimit Evropian janë të paqartë se çdo të ndodhë në të ardhmen dhe të gjithë janë fokusuar tek pritja se çfarë do të kërkojë Greqia. Athina pritet i dorëzojë sot Bashkimit Evropian propozimet e veta, duke përfshirë këtu edhe uljen e borxhit të saj në masën 30%. Pavarësisht se tashmë kanë kaluar 48 orë pas referendumit në Greqi, ende nuk ka asnjë ide të qartë se çfarë do të ndodhë dhe me sa duket do t'i takojë Athinës të thyej akullin, duke parashtruar kërkesat e saj të reja. Takimi zhvilluar mes presidentit francez François Hollande dhe kancelares gjermane Angela Merkel nuk solli atë dritën në fund të tunelit, gjë e cila pritet nga një takim i tillë. Të vetmen gjë që bën dy liderët e ekonomive më të mëdha të Bashkimit Evropian ishte fakti se ata theksuan se tani i përket Athinës të bëjë të njohur ndrimet e saj, e vetmja gjë që kancelaria gjermane ka shtuar është se pret që propozimet e Athinës të jenë realiste. Referendumi në Greqi ka mbyllur një herë mirë kapitullin e negociatave me Bashkimin Evropian dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar për reformat që duhet të ndërmarrë qeveria greke në këmbim të vazhdimit të injektimit të fondeve në ekonominë dhe sistemin e saj të bankave.
Tani do të duhet të fillojnë bisedimet për një plan kretëri dhe tani duke qartë se Bashkimi Evropian nuk e ka një plan të tillë të ri, pasi nuk ishte përgatitur që gjendja të vinte në këtë pikë. Tashmë Athina do të formulojë dhe do t'i dorëzojë Bashkimit Evropian planin e vet, për të cilin kryeministri grek Alexis Tsipras kishte muaj që luftonte. Athina kërkon një marrëveshje kretëre dhe sipas asaj që raportojnë mediat ndërkombëtare, pjesë e propozimeve është edhe ulja e borxheve në masën 30%. Bankat në Greqi vijnë të qëndrojnë të mbyllura, pasi Banka Qendrore Europiane që prej një jave ndërpreu lëvrimin e fondeve të emergjencës. Ndërkohë, pasi nuk e pagoi dot deri në fund të qershorit detyrimin që i kishte Fondit Monetar Ndërkombëtar, Athina duhet i paguajë Bankës Qendrore Europiane deri në 20 korrik shumën prej 3.5 miliardë euro. Gjasat janë që edhe ky afat të mos respektohet, por tregjet ndërkombëtare nuk kanë reaguar keq këto dy ditë, gjë që lidhet ngushtë me qëndrimin e liderëve të Bashkimit Evropian, të cilët duan që Greqia të mos dalë nga eurozona. Në këtë mënyrë zgjidhja mund të jetë e vështirë, por jo e pamundur. Athina u përpoq ta ndihmonte sadopak të gjë duke emëruar një ministër të ri finans në vend të Janis Varoufakis, që konsiderohej shumë kokfort nga partnerët ndërkombëtar. Tani në krye të financave greke është vënë Euklid Kakalotos. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Talk Store. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.